Përshëm dhe tjetë gjithve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot do fillojmë me pak Vanes një vlog të ri. Soni që nuk po thoni asgjë. Pse po e vëm mbrapsht? Sot është një ditë e shtunë. Unë normalisht filloj edhe xhiroj që të premten. Po e premte dje. Kishte këtu një 40 gradë të mira, të cilat e hetëm psikologjikisht poshtë, edhe nuk të lënë as orex, as nerva të bësh asgjë. Edhe dje realisht, e vetmja gjë që kam bërë ishte asgjë. Nuk e di për ju, po sa kalon koha, edhe më keq po bëhet kjo vapa. Gjithmonë do me thënë orexi im nuk ka qenë ndonjëherë të thuash ti, në qell, sot do dal party animal. Jo, kjo nuk ka qenë asnjëherë. Pastrove, ishte ujti. Po si pastrohet ajo? Që të mundohemi të paktën të flim gjumë në darë, kemi bërë një investim, kemi blerë një pinguin. Për këtë këtu po flas, jam kisha thënë edhe jam në fund e mora, po ka gjithë këtë tubin këtu jashtë, i cili duhet të dalë këtu. E ti atje ku mundohesh që të rregullosh shpinë, avash avash tu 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 tu, futa ta tap, e ta shpi fare. Bara bark me pantallona të gjata përfundova. Unë nuk e di si ka mundësi që përfundoj po me të gjera të gjata. Po më volisin shumë, nuk e di pse. Edhe do marr çantën time të preferuar. Ai keni parë pafund herë që është nga marka Teddy Blay. Ja kam treguar e kur më dërguan. Është ke bardha. E kam marr me vete ku do këtë të bardhën. Edhe në Francë kam marr me vete. Edhe këtu se herë kemi dalë kam marr me vete. Është made in Italy, lëkure vërtet. Ka edhe këtë. Shkon me çdo veshje, dhe sportive dhe elegante. Edhe do bëjmë nga data 1 deri në datën 5 super ulje të sajti tyrve. Për juve që jeni jashtetit, se ju në Shqipëri me dogana nuk duat ju marrë në qaf, po për ju që jeni jashtetit mundeni të përfitoni super ulje në ato datat. Una ja u stra këshiloj, arriti shumë shpejt në shpinë time, po nuk e di poro arriti që ishte bashkëpunim, apo ashtu ja arrin të gjithve. E çanta të bardha në përgjithësi unë kam frikë, se çanta të bardha bëjmë pisë shumë kolla. Bëjmë pisë shumë kollaj. Kjo nuk ka kokër njolle. Edhe nga poshtë e si e re. Ti bëjmë edhe follow ju në Instagram. Se kur nxerën këto super ulljet, e keni ju në Instagram. Op, tua, e kam vënë në sy këtë qa. Op, e përfitoj e marrë. Edhe unë duat të marrë një. Kemi edhe 4 vjetorin e dasë pasi vjetë. Jo, po 3 bërëm vitin e kaluar ne. Po nuk e dini për qare kam fjallin. Do me thënë që s'keni parë vitin e për vjetorit të mvjet. Edhe të shkoni të shkoni që të kuptoni. Ndërkohë ditën dhe fillim duke vajtur të postat, se nuk kam una makinën time, e brenda javës nuk mund të shkoj, sot që Klajt është në shtëpi do shkoj. E do bëj kthime. Kisha porositur nga ASOS një palë sandale. Ka ndalë shumë në modë këto këtu, i desha që vjet, e thash ti marrni, që dhe në plazh do jenë të voliçme edhe për në plazh. Edhe ma arritun, shikojni këtu, që i dalën këto fjet këshu, edhe këtu pjesa, e shikoni, i ka ikur kjo copka. Tani unë vërtet i porosita me 20 euro, nuk ka se i pagova kushu sa janë ato teva, tevar, që janë originale, që kushtin 70. Pa edhe për 20, ato i leket që pagojnë duhet jenë të sakta. E shqyqyr zotit këta tasu se kanë e mendojnë mirë, edhe kur e apë ti pas të mund është të mbyllush. E kam bërë apo stafat këshu për timet. Kam me pakun e shiim këtu. Do kthej të dyja këpucët, se nuk më pëlqente si u thashë që mban të kishtë pak kështu të hapura. Këtë bluzën portokalli, që ju kisha thënë edhe për këtë kualiteti keq. Edhe fustanin, nuk e kupto pa kur këtë fustanin. Në foto ishte pak më ndryshe. Por që pim njerë kafe njerës, që pako të kam të rezi. Edhe posta ishte ekstra full. Çdo javë me pako po meremi. Po, ç'o të bëjmë, to ka jeta. Prego. Kam porositur një fund. E ka vënë në kuti New Balance. Imagjinon ta kishte gatruar edhe më ke dërguar këpuc. Jo, nuk, është e lehtë, shumë e lehtë. Kemi këtu gjëra për lavanderi njerëz. Oh, po la çe. Se të bukur alinot edhe njërën e tjetrën edhe po duan lavanderi, kjo është e keqe. Ah! Ja ku i ka edhe këto që u them, çto lavanderi. Morëm edhe jorganin. Lozonjare, që të rëgë që kisha përositur të vintet. Si tani plan ishte ndryshe, desha t'ik pak në të përdorura që kam shumë ko që nuk pojtë të s'ka makin. Por më morën telefon, korjeret e IKEA, se më thamë po të silën përosi. Shpet në shpiona, se pse tani do kemi dekorim e IKEA, ju thash këtë moj do fillojmë pak me shpin të merim i që kishim lem pas dore. Pak të në halit të arinim të mirim në i frut. Shika, pa, pa, pa,
imagjinoni mos më blej. Fund lëkure, extra small. Mirë, kjo është dimri të tipit dimër i thell, erdhi në lagjën tonë. E mora këtë me 6 euro. 5. Dhe çka ta këtë tipit? Çashka. Si të duket? Fu. Nuk e di po ja kam treguar këtë. E kam bler të palton një herë në të përdorurat. Nuk e di po dua ta shes apo ta mbaj. Do të thën, un dua ta mbaj, se është me lesh alpaka. Alpaka. Edhe dua ta mbaj se këto me alpaka janë shumë të shtrenjtë, po mërin pak gjigande o njerëz, se them ta vë në shitje pastaj. Ngjyrë bezhe alpaka, mëri shumë e madhe. Është leshi më i shtrenjtë që ekziston. Shumë e madhe. Po më pëlqen. E ta vë në shitje do i vëj në dimër, nuk do e vë tani. E ta mbledhim pak studion që do futen ata që do sjellën ato. Kuti, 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 para kuti, para kuti. Bajar lushe, bajar të keqen mami. Si ndihesh që barabar të ke pun të besh këte weekend? Hajde, hajde, mëntime, që mëntime do daj! Edhe tani erdhëm për të marrë fruta. Grazie. Grazie. Atëherë, fruta. Perimin kishim, nuk mora shumë. Ha. Po ti si e shef gatimin e Angelës tani për drek për burre. Bravo, hat lumshin dua. Do vesh? Si era. Sa të mira janë, sa të mira janë. Do bëjmë tort. Jo tort, do bëjmë cake me qershi, cake vanilje me qershi. Kaç po ju them. Mbas failit të madh që bëra herën e kaluar, me ato unguit nuk po dorëzojmë. Pastaj, po sallatat kur i merr sa të mira janë. Shikoni sa e bukur është sallata. Dy pjepra. E shikoni çfarë gjeta sot? Fiq. Nuk e di si janë, shpresoj shumë të mira. Aha, po si janë shumë të mira? Janë shumë të mira këto tani. Është e bardhë. Na i futi. Pse? Është e bardhë. Edhe thash Klajtit të marrim dy copë, po i vjen turp. E tha, jo, ver 6 sa. Çka turp? Ka dy duaj vllaun, dy jemi dy dua. Ne ka turp burim. Një unë ti. Ai, një unë ti, e ashtu hajne. Tu e shkupi që kam për te porosur. Living my best life, hot summer girl, hot girl summer. Ndrojmë shpet e shpet, që të mbledhëm pak, edhe të bëjmë një salatë freskët të mirë. Më mërzita shumë që nuk arita të shkojmë të përdorërat. Po pashtu mund të shkojmë bas ditë, ose nesër. Aty ku kemi quar vazot, të shofëm po kemi shitur dë një. Kla, ke të më ndrosh edhe dritat, e? Janë tre dritat të prishura. Omret! Gati e ke. Vura njerëz e qiqra, më thot që këto quen qiqra, e misra e tono, domate, kastravece dhe qepka të freskëta. Po tani, unë pres, qiqrat në hell, ekzistojnë vërtet apo është thjesht një shprehje që i thua, a, po ti po kërkon qiqra në hell? Që unë po kërkoj qiqra në hell? Po, në qiqra në salat. Klumë që nduar. Rosh. Troj edhe një herë atë objektivin shpirë. Pa. Dhe i kemen të përdorurat, se do plasot po sika. O deko do plasër, e këshu për taf do bëjmë. Ta ta ta. Si ju duket kjo? Këto më duken të bukura, po shikoni sa të hapura e në këto praplitiset. Nuk kuptoj pa shka mbajime që ka një problem, apo kupucët që zjedhuna. Kjo më rime mirë se ajo që kam. Është me vogël. Dole me duar bosh. Më pëlqevi ajo gjaketa Levi's. Po ishte 28. Edhe unë të tjera ti ka marrë me nga 2 nga 5. Tani, nuk e se për një gjaket Levi's 28 janë shumë. Nuk janë azja. Po thash hajde. Po ti jetë shkrojtur. Dhe i gjej kur ta bëjnë me 50% ullit. Njerës, shikoni, shikoni, shikoni qarë gjeta unë tani, shikoni. Jo, ata dua, bravo, ata. Kështë dhe ja blej i grua? Po, unë dhe ja blej për gruatën për përvjetorin. Për vjetorin, për 4 vjetë martese. Na soli burje dhe të hajmë njashtë. Nuk e di njerës valaj qërë i ka ndodhur. So, tu mi thashtë të gatuaj në shpi, mësë arëgjëm lej kjo jo tha. Ashtë gëzuar që me rogën. Kumë se kam marrë? Takës. Trebuie që mora. Ta-ta-ta! Isha shumë koj që e desha, presin të hap ledit. I jep një diçka më shumë led. Një të këtil që nuk isha, tani që po gatua i më duhet. 9,50 €. E ka diçka tjetër aty, po që nuk mund të tregoj që është durat? Nuk mund t'i bëjmë spoil duratave. Kam një nuse pare, kam edhe një bej. Më pëlqen shumë kënga të e lajt. Moro të i kja edhe këto, që janë t'i vjen si për të tavolina. No, nuk e bere këte gjë. E bërëm neve njërës, hajtë, për sy të keqë, të gëzoj. Ska problem, lere, dhe mbuloj me na i lidhe, lere. Kjo është maj lartë, a maj poshtë. 320 € drejqita hajë, klera. Hajde, shi. A një palë këpucë në zemë këtu. O,
Kap aty, e? Shumë e madhe, për këtu nuk i shkon. Kisha një shpresë që mund të shkonte, po nuk i shkon, është shumë gjigante, shikoni. Dua të provoj për herë të parë këtë. Gjithë motorët, e? Deri tani që hapa kamera, s'kalovi kamerobi. Se s'jam lyer, ka qkoj se kam provuar. Dhe marrë me spulli, oke, okay, shumë kremoze. Besoj kaq. E tani do e ngrof në dorë. Në shumë të sytë, sytë lyeva. Aj me panda. Nuk djek fare, se unë kam shumë sensitive sytë. Për shambull, garnje mua më djekja është mase shumë. Ku kam qenë më përpara. Fantastike. Edhe pëshiri nuk u bëpis. Ho qitë qdo pik me i kapi, e? Ora 12 e natës, 12 e gjysë, këshu që nere do është nesër. E pe, qiqërat në hel ku shi kërkon, edhe në orë një të darkës, qiqërat në hel. Mirë mëngjes, gradita tjetë. I shikoni këto, i shikoni, këto janë pajgjumësia ime. Nuk më zinë të gjumë i djenë darkë, nuk më zinë të gjumë, nuk më zinë të evla, nuk më zinë. Kur fjeta pash në ndër që më trafton të buri, o, petla pas taj. Imaginoj e një vetë. Këtu në dërku kemi berë koleksion me shishe e tejsë të tejsë. Pim një kafe që kemi shumë punë sot prapë. Well, this, I guess I'll be on my way now. Supermarket, erdha vetë, se Klajdi ka punë. Nuk duam të lëm Milon vetë, se vazhdo në futet aty poshtë dhe është bërë qelbur, këtë se lavëm javën e kaluar. E, duat të marrë një dy gjëra të bëjmë recetat e reja. Isha me fatë sot. Mora për rrë të parë calule këtu të rosetut se kushtojnë shumë, po ishë shumë të bukura e thash hajde dhe i marrë këto. Edhe nuk ishte këtu etiket që ta bësh bip bip bip, edhe unë vajta të ato kasat që kalon vetë. E tira një grua i thash që nuk e ka këte, si t'ja bej, e vajti mori një tjetër që t'ja kalon të të kësaj të të mirë një ata. E pas të më tha, po të le edhe këte, tha që nesër barabara do i hedhëm, kështu që meri të dyja. Do janë lumë të rritë e jetës. Një dorë gruas, si thua? Në dhe tërë. Kjo ka këtu që djemë. Do i prisja, e nuk e preva kur. Kjo të regoj pak qarë mora, u kujtove më në fund të marë majdanosi. Pet, një avokado, pak sheqer, si që e të kjo dzuker avelo? Zahar jahni. E di në gju, në dy gju, po në shqip nuk e di. Jathi grirë, limona, ricotta, gjalp, kjo e skarmocina. O kla, qa e skarmoca, djathi, me zure kam gjetur. Edhe pak mi se tham të pjekëm në darkë, do një gjë pjekëm, të bëjmë skarkë në darkë, po do kemi kohë edhe nerva. Të lëmë të një me gatimet, po të ndrojmë njërë që nuk rjetë këshurë. Po, e, am bërë qullë. Nice. E kësa i radhe morën dytë se javën e kaluar me një që morën me mbaruam nga ishtu në deri në të henë. Më të përvoj të bej edhe një smoothie me pjepër. Qop, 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 qop. Them të hape dhe mishin. Edhe të hedhë këtu të marinar. Gjoks pulle edhe këshu kofsha pulle. Unë i hedhë vaj. Dhe shtryzë edhe limonin. Dhe i hedhë edhe mustardë se jep shumë shie mustarda mishit pulles. E në fund rigonë. Do i ve këtë letrën në frigo edhe sikur nesër ta bëjmë gjithë natën të ri sa më shumë të ri, aq më shumë shi merr mishin. U kujtuam herë që e kemi bërë gabim. E shikoni ato, aty duhet të ishin sërtarët, jo kënde. Nga fillim. Pse është kur i bën punë në 10 natës? Për sëri recet me kungur, nuk dorëzojmë, jo. O, do e bëj me sukses njëra në do plasë una. Por kjo shumë ndryshe, shumë më kolaj edhe nuk ka qartë të mos dale mirë. Do i grim, kështu të holla dhe më thënë. E tani do marrëm ricotta, kjo ka 250 gram, neve na duhen 200, për është një ta gjë paka shumë. Kësa i radhe mora parmigianon e grirë që mos e bëj me dorë, 20 gram paka shumë. Edhe kjo, ose qa lloj djathi mund t'ju pëlqej, mund të vini guda për shembull. Më thashtë të provoj me recetën originali që thoshtë këte, së jam e sigur se sa do më pëlqej, do shofëm. Do mundohemi t'a presim në kuba të vockla, të vockla, të vockla. Edhe mbrënda edhe këta që prevëm, edhe pak piper thoshte. E do i përzim. Tani erdhi ora të hapo të. Nuk e kam të gatshme, jo e kam bërë vetë. To dy duar e kam bërë. Tani ajo e recetës e priste në 15 kuba. Hajde në logaritit i 15 kuba, po nejse. A, sa shtrembër e bëra. Fillojmë me mbushjen, do vëm një lug paka shumë, edhe kungullin, krip. E duhet të luem cepat me qumësh, po unë nuk kam ate që e luen. E dhe bëj me dorë. Maqë sa kemi? Sa më ta plokë, sy vitë dhe qesë.
E pastaj do e mbyllëm kështu. E do e bëjmë për të 15 copat. E tani i kalojmë të gjitha, si quhet kjo? Tiganu quhet. Në këtë të furës, me kartën e furës, prap pak çumësh kështu sipër. Idealisht jo me dorë, të falet po jere në kuzhinë si unë. Ja e shtova në listë, kur të shkoj te kinezi duhet të blenje të ktill që lyejm gjërat. 200 gram të furë për 25 minuta. Hey Google, metti timer 25 minuti. 25 minuti, partito. Që ti arin të kuptosh që gjithë njerëzit janë në vete dhe ne montoj mobiljet e IKEA-s. Edhe gatuaj. Sa e bukur tavolina ime. Po mendoj ti bledhi një diçka të bardhë që ta vënë në mes një runner. Akoma s'ke marrë të blesh, çapo mendon të blesh diçka tjetër. Nuk e ke ide. Dalloj veten e gruas. Nuk po kupton për çfarë po flas. Hec aty. Centrino! Që të shkoj me stilin vintage! He! Jepi aty ti, hajde, hec, bravo! Edhe lulkat këtu, mirë to, këto lule dollën yllë. Pali, tha sa fiso pali. Buri e mbarovi ata, po do jo të regoj më vonë. Hey Google, spegni ti! Or no puntori shpajs! Që do? Qa dush ti? He, më në fund, më në fund, më në fund! Ka ndarë bomë! Po e vim brapsht. Ka mund të gjysë më në i ke esti. Apo po e vim brapsht. Te hangër të mordja ty! Doli një gjaj vdekër aty. Po më të mirë plak, thot. Më duket u kujtova ku i kam ato sandale. Por ria po mendoja s'po më dilte e keqa që nuk po i gjej. E thash, ore puni vijat e jo mobilja të shpja vjetër. Te mobilja mbrapa televizorit, te valigja rozë, se vetëm aty kisha vend që ti vetë. Tash, atje do jenë, se kush ka kërkuar te valigjet brenda? Më të lë shpirti. Taratatan. I gjeta. Kam të zeza që jam bërë pak si cop-cop këto, po u bëm 2 vjetë që i vesh gasës, po okej. Edhe kafe. E këto të zezat që më kishin dërguar janë të reja thuajse, Havajanas të mija që po i kërkoja, plus këto me dzidza. E kam shumë bezdi të duhet t'i heqë këto nga kutitë e tyrve. Tu. Bleva një balans, ato që po kërkoja, tek asës. Kishte kasës kishte. Të njëtat një balans në dy, do me them, publikime të ndryshme. Të njëra e kishte me 100 euro që atje ishte sold out, të tjetra e kishte me 124 euro dhe atje i kishte. Ku të e vjetë? Kjo do hiqet ajo plastike që aty do vjetë kjo. Okej, tani mund të vesh. Të mbënë shumë bërë. Ka marrë të gabuar. Ta në sosh. U bëk të dhoma pak si Tetrix. Dhe ta pësh njërë këta, ose pastaj këta, ose nejse. Për këtu e desha, që ti hi këte kjo plastike. Të vem këtu të hyrja një parfum, ne? Ta një më thoni ju, ata e njëllin, të mbaj, apo të heq? Të mbaj për momentin, për më thoni, nuk e di. Më pëlqim që burime ka vëna ty ata, që ta apet dera, edhe kalem gjitha ata të duket, që ata i gjasme duhet të mbuloni. E shikoni këtu, kanë vend këpucët e njerës, e pa besueshme më duket. Duhet marrë më duket ato që vinë këpucë e njerës si për tjetërës? Këtu po shvur ato të dimrit, që nuk para përdor tani. Shikoni këtu, takat, takat. Jesh kjo këtu në i prish, po këtu unë do ve një jastek, se këtu do jetë zona që mund t'ulesh e të veshësh këpucët. Këshu që këtu dhe përësës një jastek në Amazon nga të që janë për karige. Shiva dhe gjithë shpin, edhe tani shpet dush. Bajtur në dëkot të gjithë në plajsh, hap Instagramin e shëf gjithë njerëzit që janë plajsh. E kur i shof, më vjen këshu automatikisht një dëshirë t'i bej të gjithë ataj që kam Instagram e shkojnë në det blog, të gjithë blog. Duhet e më vjen të cikli edhe, që kur bërra të spapin, edhe nuk po më vjen, edhe trupim po vuan. Kam të gjithë ato shajna kur të vjen cikli që fryesht, të dhem gjoksi, të dhem kurizi, po nuk e ciklin. E duhet thjesht të vje ta heq qafe e të mbaroj. Ja, akoma s'kam vajtur që t'ble lule që t'androj këtë vazën nga java e kalorë. Bere marule? Kastravec, tomate, speca. Ndo që të bëj një salat pak në të mirë, po buri thot e do të thjesh, tomate dhe kastravec. Tri flok vendin në una. E ke lente paskuqur? Se gruas, e ke fiksim ti lesh pak të paskuqura. Për të duke në paskuqura? Jo, këto të vockëllat janë të skuqura një.
mëngjes njërës nga dita tjetër në pako. Sam, zërë mirë që isha ndruare, nuk dole jashtë në bijame. E kam një pako. Ok, di, kur e prej duke të si piktur? Nuk e di. E shumë herë në mëngjes nuk kuptoj që përndohë. Piktur me të lajo shkruan. Dikush nga ju ma ka dërguar. Do me qëmen një pari ju me mua. Duhet të hapur edhe me kujdes. Presoj mos e kem prishur këta të postës. Po shof këto këshu edhe kam prit mos me kem prishur. Pa fjallë. Edhe po e shumë nga mbrapa edhe jam pa fjallë. Wow! Qfar talenti është ky? Gjitha qarë do be këtu? Shikoni, asë më karita ta hapë gojën të thejmë, e manifestove dhe marit. Eshë fotoja ime e qendisur, eshe qendisur këtu. E tani ta hapëm letrën, të zbulëm misterin. Juruani në melon. Edhe ka shkrojtër të pri... Nuk e besoj do të këtë gjë. Faleminderit shumë, Angela, të dojtë sa që më e ka bërë e ka emrin në Angela. Faleminderit, nuk e ke idejnë sa më lumë, ti nuk e ke idejnë, se thua të letra që është diçka sa dhe e vogël, nuk është fare e vogël, dhe me thënë ti këtu brenda ke futur talentin tënd, edhe këtu brenda ke futur orën nga dita jote, nga koha jote, që të mi dedikosh më, faleminderit jam pa fjallë, jam pa... Nuk e prisja të gjë, do me thërë, nuk ka se u zhjova sot e po prisja një durat, e si të mos e durat të këtit. Prisja të se duat të marrë Clyde-in, e t'ja të regoj. Kësa ka se dhe? Nuk e di. Shumë bukur të kënda. E thim të me të studi, pas të thim jo duat jetë në salon. Se shko me ngjyrat e salonin. E në qërë, të ave unë një lavatrice? I erdi ora çarçafeve. Do vinë çarçafet gri, me qënë se ajo si për eshe bardhë me gri, edhe pse nuk do shkoj fare, fare, fare. Qënë ka dita pakove, so? E hanë, e hanë. Nuk kam dhënë të hanë, dita pakove. Qao, buro, hajde të shpje. Unë bazarin, më falë. Jesi si për gjunaf. Idem pak stomaku. Kam marrë dy gjëra për veten, të tjera për borin. Kjo është një. Unë në Behar ble për në dimër e në dimër për Behar. Kishte vën super ulje tek Asos, edhe mora këtë 10 euro që ta vesh në dimër me një palxhink se gri ose të zeza, yll bote. Shikoni çaj mora burit, tuta të tjera Nike, se i kishte me ulje. Por në ti gëzosh. Shipe këtu çeka. Do e bëjmë Clyde-in si David Gamanis, Damiano Reka. Bleva pijamë burit, po jo pijamë të thjesht, isha me atlas, you're lying. Me bluzkën e tyre sipër, të pëlqejnë. Okej Google, spenji ti. Vazhdojmë. Njerëz mos e bëni me rak, mirë është deri. Vazhdojmë me bijamet. Bijamet e burave ishin bërë tek Asos 12 euro, kështu që këtë setin ja bleva 12 euro, edhe këta tjetërën 12 euro. Po kjo është më shumë për vjesht dimër, që janë të gjata, pantalona, gri, edhe bluza sipër gri... shik? Se s'ma morë Leila bluzën sipër. Nuk ishte, kishte vetëm gri. Këto pantalonka që duhet i provoj e shpresojmë t'i bëjnë, se nuk jam e sigur t'po i bëjnë. I shikoni i si janë, edhe i ngjyra, presoj vërtet i bëjnë, se këto më pëlqejnë shumë. Këto janë për mua. Nuk po gjeja sandalet e mia, e thashtë të porosisë. Pasta i gjeta, e pato. Por porosita si kisha gjetë me kohë. Shapka janë të thjeshta, plastike. Shkojnë me të gjitha tani në Behar. Shofëm po na bëjnë. Erdi në Terezi, të pëlqejnë. Ma, më pëlqejnë, shumë më pëlqejnë. Nice, nice. Ti gëzosh o jeta. Nuk je gjunafqari, e për bukurit zotit. Qau të një kotë. Tënë të ta japruja, të ta bëjtë. Grazie. Kriju, ciao. Ciao, buona ora. Porosita edhe nga Amazon. Po prese një nga Zalando. Just saying. Porosita një liber. Historia e modës quhet. Mendoja që do ishte më i madh. Edhe katër jastak për divanin. Ju duken këto katër jastak për divanin. Janë të paketuara kështu, okay. Tani duhet presim pak që të fryhet. Me që mora edhe klafat të eshimi, mundueshim e jastakët. Se që do klafin po jastak. E kur ja që këta duket kështu, ku qenë këto. E adhuroj këtë pjesën këtu, e adhuroj pjesën e hyrjes. E adhuroj gjithë këtë pjesën se si po del.
Këtu do vjet pasqyra me shumë mundësi. Ajo pasqyra që është aty, do vjet këtu. Sepse për aty ku është pasqyra, kam porositur diçka shumë unike, shumë speciale, që do e marrë në gusht paka shumë. Është diçka e personalizuar, është diçka që do e kemi vetëm ne, është diçka nga një artist kosovar, por që do ju sqaroj çdo detaje kur të vi momenti, kur ti kem këtu në duart e mia. Kështu që ajo pasqyra do dalë këtu që shkon shumë me stilin, edhe me llambën, me që aty llambat janë pak më moderne, do shkoj shumë shumë ajo që kemi zgjedhur. Me zor i pres të Marinë, ti kem në duart e mia të mundem t'i tregoj. Në orarin e drekës jashtë ka 100 miliardë gradë. Nuk është mirë as floku im, që nga me nerva sot. Do bëjmë kifun, nuk e si përtoj të bëjmë, përtoj të pastroj qërshit. Base kur të mbaroj, të them që ishte shumë kolaj edhe që kotë kam përtuar. Aty thot 2 filxan qërshi, nuk thot 2 filxan qaj. Kështu që supozoj që thot filxanit vejgjën. Tja heq njerë të gjithave bishtin. Ingredientet përveç qërqive janë mjell që fryet vetë, qeqer, vezë, kjo nuk është vezë, kjo është qumë është Angela, welcome, vezë, arova si quhet, gjallë edhe vanilje, e normalisht qërqit tona. 4 lugë me gjallë, thotë. Gjysëm filxhan qeqer. Do hedhëm edhe vezët një nga një. Sot tani të marëm një filxhan mjell edhe 3/4, e tjetën pak fare kripë sot këtyt mjellit, nuk e di për çfarë arsye, po këtë do bëj edhe unë. Luçkë, luçkë, avash, avash, do ja dalëm, do e bëjmë. 3/4 të thot të filxhanit qumësht. Edhe një lukë të vogël vanilje. E më duhet një sekund të mbledhur ujën, pastaj të vazhdojmë. Erdi buri! Erdha o buri! Mendova që ishte buri, por jo, ishte komshia, që ishin ngritur nervat me komshien tjetë, edhe ka të drejt. Formën tonë me gjallë, e haroj unë gjithë mund të luj me gjallë, me pastaj qaj, Milo lëpin mustaqet gjatë gjithë kohës. Edhe do hedhëm brenda qërshit. Pas i fundit do hedhëm mixin tonë. Njam, njam, njam. E qava pra, 180 gradë për 35 minuta me 40. Do vede lavatricën. Kush është? Nuk duke të zë. Ciao, Anna. Ciao. Ma e buraqi. E, gruaqi. Aqi është e zanë. Uzu, në telefon tani të bëra njeri të bëra. Shife, kopsën e parë mos e mbyllë, se duhet jesh pak kupton, duhet jesh pak fasho ako. Jo të gjitha dhe jo të gjitha, e, se... Se t'i japë ndorën edhe mere dhe kraun pas taj. Që? Fasho Aiko. Qarë nuk të bënte vetëm? Pantalona të stili skocese. Të ti marrë në numër më të madhë po ka, po së të pëlqeva? Po meri. Oke. Okay. Shurë që njërës, pantalona të stili skocese, edhe këpucët, sandalet e mija do i kthej. Këto i rinin yll, këto yll, i kam lënë të gjitha këtu që iku në pun, edhe duhet i provonte. Ja, për këta arsye duhet i provonte. Për këthimet që dalën në mes të rrugës. Ndërko duhet të provoj këta, edhe jashtë janë 750 gradë. Po, kështu është, kam porositur një dy palto, imagjino, tani kur të arrit një palto që do bëhet. Kur të bash stop? Të mbaroj skontot. E, bukur nuk është, me gjinkse në dimër, gjithnin, barit. E kam pak vështirë ta fuset anë cërë nga koka, po supozoj do hapet, kej ku be, u be. Ok, Google, spejniti. Do bëjmë edhe këta provën me thikën, e pastor, është thjesht me avull, po është e pastor. Do e lejmë të ftofet, e pastaj do e këthim nga nga tjetër. Qilëset i makinës i mora. Ciao. Bisnice, kalar shkallot edhe kom shjeri. Ta vend të këtu, jore, mbrapsh të vura, pritë. Shumë. Më shkatrovi Albiona. Do ikëm të Lidli, sepse vajti Albiona në mëngjes, zeti ca kontenitor, këshu tip akrilik, e më thosh shkoblit që janë shumë të bukura. Po nga se me sandale tani për erë të parë për si vjetës e si më duket. Ndërkoj që thoni djek, ishte vajtur Albiona te një dyqan që ka gjëra këshu elektronike, le të themin. E kishte gjetur një produkt që disinfekton të make-upin, e... telefon...
Më mbaj mendon. E po thoja, kishte gjetur një produkt që fusej brenda telefonin, Chelsea Makeup dhe i dezinfektonte. Edhe nga 180 kishin bërë 15 euro. E ma dërgovi, më tha shife, se mbase të duhet. Edhe i thash, "Ok, po hyj online ta porosis për 15 euro do duhet." Hyj online, nuk ishte 180. I thash, "Albiona, nuk e kam online, edhe nuk mund të shkoj deri te dyqani." E më tha, "Shketi ta ble una." E vajti sot e ma porositi, supozoj do ja u tregoj edhe ajo te vlogu i vet mbase. Gjeni shoqe që nuk keni të njëjtat gust. Sto se shoqë që nuk jam të smura për shopping si ju, se unë ta mjerda deri te Lidli vetëm prej Albionës. Përndryshe nuk do e dija, nuk do e kisha erdhur, nuk do e kisha harxuar ato lekë. Plus kjo puçra ime ishte tharr, edhe tani po del prap. Ishte bosh Lidli. Kishin marr çdo gjë, vetëm biskota mora. Kto janë të mira. Po them ti ke edhe deri te Tigotaj që është ngjitur, të marr edhe një detersiv për bajnë dola që dola. Duket që munduhesh edhe diçka tjetër, po s'jam e sigurt se mbaj mend. Fantastike, është mbyllur. Kus më pret mua? Lësja ime më pret mua. Lësja ime bukur më pret mua. Edhe unë të dua fort, si fesi e bërë. Si fesi e bërë cilbur. Si fesi e bërë cilbur. Erdi gruaja e kësaj shpaje. Pak turp nuk të vjen. Jo, si bleva dhe dhe jarë. Supozoj nuk jam e sigur që do jetë thare, mund ta kthejm. Yes, çajt, pa çajt, njerës pa çajt. Edhe do jetën pak si për këshu sheqer. Tutu, dë borë, dë borë, dë borë, dë borë. Ta presëm ta shofëm si do duket brenda. Aaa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 
Qa ke bau, bro? Vërtet, kotë nuk po hap. Dyqana mbëlsirës. Nuk ishte mirë. Ti putë qa duart. Nuk e meriton nga timin tim. Ne ka ditë sot tjetër, lutem. Du të haj. E po talesh, duke që po talesh. Unë po e haj. Ti thot. Edhe kësaj rate jam e përgatitur njerëz. Shikoni, bleva këtë që është kastile për kejkun. E dini çfarë, po pres sa feta mund të jenë gati të prera. Po çka kam bër nusja prap, çka kam bë. E pastaj ja vën këtë sipër, edhe e ke të mbrojtur. E ke shtenxer me 3 euro gjys javën e kaluar te Lidli e më previ e bleva. Nëse tani do le të hapur se është akoma e ngrohtë kejku, dua të ftohet e pastaj ta mbyll, mos avulloj aty brenda. Kam fare oreks te poros. Të tipit fare jam shumë e lodhur, po dua të bëj të paktën këto. Lafat e jastagëve që të shoh si do duken. E po ti je çum për shtëpi, more. Po. E po ti të ka gruaja si burr. Po të ngjeshe si gru, do lindin shumë probleme mes nesh. 1, 2, 3. Welcome to my crib MTV. Bravo, shumë zgjedhje të bukur bëra prapë, se shkon me të gjitha ngjyrat. Ti do marr edhe një tjetër si ajo. Jo, do marr më shumë ashtu do marr, ma vash avash dhe mbushëm. Ky është fillimi vetëm. Nuk po bëj shaka, jam kam lërë gjysë trupin, më ka kafshuar këtu, më ka kafshuar këtu. Duket sikur dikush më ka rafur. I vura uthull, ashtu më tha mami, veri uthull. Vetëm mua mund të më ndodhen këto gjëra. Merti e cikle, prandaj më duket kjo puçra, riria acarohet. Unë diku kam pimpri paçit, se nuk kam mundësi të më kenë dalë mua të gjitha këta. Më kruajt shumë. Nuk arrita të kuros gjithë rrobat, se mendova të kuros, por kishim vetëm 2 shishe ujë, edhe unë hekurit nuk i bëu në çezmeve. E çezmeve po. Se ka shumë kalkare, ma mbush edhe hekurin me kalkare. Unë i vë atë çupim, por besoj që ekziston edhe ujë që është vetëm për hekur. Po juve që jetoni këtu në Itali, e keni pak iden? Më shkruani ndonjë këshill. Të di edhe unë çfarë të bëj, se nuk e di. Je tempur, se s'kon aty të pemat. Sa don të pemat ti? Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Kemi mbajtur shoqëri edhe neve do shihemi si gjithmonë. Video radhas. Mua. 1000 piedi gigante.